Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pse dridheni kur ju zë gjumi, nëse ju ndodh kjo, duhet të shkoni të këmjeku. Sa po ju ka zënë gjumi, djeni një dridhe në të gjithë trupin dhe ju bënd të ndërgjeshën për pak sekonda. Nuk është e qarë se qëfar e shkakton këtë problem, dhe neurologët thonë se këto lëvizit të pavullë neqme që ndodhin kur një person është duke gjumi, quhen hendridje hipnagogike, janë ashtë të zakonshme sa nuk ka pëthuese as një person që nuk i ka përjetuar. Ato janë karakteristike për të rriturit, me gjisë të ndonjërë ndodhin të këtë rindë. Eksistojnë disa supozime se përse ato ndodhin, por në thelbë nuk dihet ende. Ato supozohet se shkaktohen nga stresi, angthi, kafeja e tepërt, por gjithashtu supozohet se shkaktohen dhe nga stimulantë të tjerë të njashëm, lodhja, raskapitja, si edhe nga shumë faktor të tjerë. Ky hovë shpesh nga trëmbë dhe shkakton një ndjin të pakënçme aqë shumë shqetësohen sa nuk kanë dë një së mundje neurologike. Si pas neurologëve, konvulsionet hipnagogike nuk janë të natyrës dhe epileptike, por nëse janë të shpeshta dhe qojnë në zgjim gjatë natës, atëherë mund të jenë shenjë e apnesë të gjumi dhe në atë rast duhet të kërkoni ndimë mjekësore. Studimet kanë të rëguar se mes e 60 dhe 70% e njërzve e kanë përjetuar këto fenomen të paktën njëherë në jetën e tyre, gjë e cila mund të rezultoj në një zgjim të me njëhershëm. Psikologët nga Universiteti Amerikani Kolorados propozuan një shpegim evolucion të këti fenomeni ata e përshkruajnë driden hipnagogike si një refleks në dajnë një kish të trajtimi të relaksit të muskujve gjatë përgjumis të trurit si një sinjal si një primtari fjetur po bie nga një pem. Një ka ndodhër ndonjëherë të zhjojnë duke u dridhur si kur t'u kën hedhër nga shtrati apo si kur të kënjërën nga një lartëstie madhe mbi shtratin tuaj po thuaj se 70% e njërzve e përjetojnë këtë loj gjëndje, njohur në dryshe si starti i gjumit. Sa e që diqme të duket, ka një teori shkencore që shpjegon se qfar është spazma e pavullneqme e muskujve. E cila ndodhë kur një person është duke e zënë gjumi. Ajo që e ndryshe dridhja hipnagogjike, të ndodhë më së shumë ti kër bini në gjumë dhe shumë shpejt pas një lodhjit të madhe. Në fazat filestare të gjumit, ritmi i zemrës dhe fërmë marja juaj nga darstohen shpejt, por nga një herë, kur jemi te për të lodhur, truri ecën shumë shpejt për mes kësaj fazet të gjumit duke nga të ruar vetë vetën dhe duke me nduar, se trupi dhe sistemet e ti kryesore dështojnë dhe se povdisni. Disa shkencëtar gjithashtu besojnë se disa faktorë si që mund të jenë stresi, angthi, lodhja, kafeina dhe privimi i gjumit mund të rristin frekuencen ose forcën e dridjeve hipnagogike për fatë të mirë nuk asgjë për të shqetësuar sepse nuk janë asgjë serioze. Nëse zgjoni, thjesht rotulloni dhe bini sërish në gjumë. A ju ka ndodhur ndo njëherë që vrullë të trembeni një derë për piqën i të flini gjumë? Trembja e vrullë dhe e befastishme deri sa flim gjumë të thellë është një gjëndje hipnotike, përka të stishtë ngërë që i pa qëllim shëmi muskujve. Si pas emri që ka marë, si pas gjëndjes tip në gogjike, të stirë si pas periudës kalimtare, mi disë për gjumjes dhe gjumit. Ngërqët e muskëve mund të ndodhin spontanisht, apo mund të jenë shkaktuar nga ndikimet e jashtme, si për shëmbur të tingujve apo të dritës. Disa njërës thonë që bashkë me trëmbjen din të përjetojnë edhe halucinacione, Disa shkencëtar besën që stresi, sasia e madhe dhe kafeinës, lodhja dhe mungesa e gjumit mund të shtojnë shpeshtësin e shanseve për trëmbi hipnagogjike, mirë pa dukuri e ndë nuk është hulumtuar sa duhet. Të tjerë thonë që trëmbjes mund të kontriboj edhe aktiviteti shtuar fizik në orët e mbrëmjes. Shkencëtarët nuk janë të stigurt për se saktësisht shfaqet ajo të rëmbje, në mirë po eksistojnë disa teori. Njëra thot që është ajo e kalimit natural të trupit nga të qënurit të zgjuar në gjumë dhe se shfaqet kur nerva do pësohen gjatë procesit. Edhe një ide popularizuar mbështetet në teorin evolutive, andaj thot që ato në në të vërtetë ja refleksi lasht i primatëve ndaj relaksimit të muskujve gjatë rënjes në gjumë. Në të vërtet, relaksimi nën kupton që primati bie nga degët e drurit, pra ndaj kjo shkakton reagim të shpejt të muskujve. Me gjitha të shkenë pajtohen që fjala është për dukurin e parezikshme dhe të zdakonshme, rrejtë të cilës nuk duhet që të brengosteni. Trupi ynë është shumë interesant. A i mund të na informojë kur diçka nuk është në regull. Një nga gjëra që trupi bën është të jap të dridhura për paras dhe të bini në gjumë. Nëse kjo pëndodh me ju, ne duham të ju themi që të mos shqetës ojni, nuk jeni të vetmit. Do njëherë pas një ditë të gjatë, ju jeni në shtratë dhe jeni gati për të fjetur, dhe ndjeni një shtrëngim të papritur. është normale të mendoni nëse ditë shka ka që nuk shkon. Si pas shkencëtarve, kjo njëhet si tronditja hipnitike dhe i njën djenjës të rënjës nga një lartës ti. Si. Dista shkencëtar besojnë se mund të jetë konsumi i kafeinës para gjumit, ose medikamenteve të caktuar, aderan dhe ritalin. Me gjitha të kjo vlene dhe për njërzit të cilët janë shumë të lodhur dhe që më në fund shkojnë të flenë shumë shpejt. Kjo është për shkak të faktit se truri nuk mund të vazhdoj me fazat e gjumit pas nga lodhja tepërt ju bini me njëherë në gjumë të thellë. Këllë e gjumë përkon me fazën e tretë, një hipotez të regon se kjo të rënditje ndodhë për shkak se po filoni dhe të ndëroni, por nuk jeni plotestisht në gjumë dhe kjo është një simptom e të dyja këtyre luftimeve. Një tjetër hipotez evolucioniste pohon kjo ndodhë sepse kjo ishte mënyra e trupit për të zgjuar para ardhës i para se ata të binin nga pëmët. Me gjitha të, kjo nuk është e rezikshme për shëndetin, pa vërstirë se nuk është ndonjën gjenje mirë. Ende ka edhe nga të mendime që shtrëngimet janë të lidhura me onës e të hershme të sëmundjës të Parkinsonit ose alëzhajmerit, dëmtimet të trurit ose dëmtimet të nervit. Por kjo vetëm në rastet kur këto të rënditje janë të shpeshta dhe madje shumë serioze. Pra për gjdo shqetësim që duhet të keni, duhet të konsultoni më parë me mjekun tuaj. Por, jo gjdo gjë mund të jetë shqetësueste që në hapat e parë. Por, duhet të keni parasysh se nëse këto gjëra vazhdoj në mënyrë të përsëriqme të shpeshta, atëherë ju duhet të konsultoni me mjekun pasi këto materiale funksionojnë vetëm si një informacion shtes. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko Subscribe, juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!